këtë mundësi pra shteti i Kosovës edhe në qoftë do të bëhen bashkë partit opozitare me atë në pushtet që ta kundështojnë një gjë të tillë. Pra, a e ka shteti i Kosovës këtë fuqi ta kundështojë një propozim, sepse fillimisht edhe më tutje është vetëm propozimi i Komisionit Evropian derisa të miratohet si i tillë. Dhe sipas juve, si ka mundësi që një informacioni, një peshe kaq të madhe, se në Serbi tash e 6 muaj janë duke lobuar për një çështje të tillë, ti ik ambasadorit në Bruksel? Po tashne mund të thëmë edhe ambasadori, po mund të thëmë edhe bislimit që është përfaqësues i Kosovës në dialogën e Kosovës, por unë mendoj që ka hapësirë akoma. Atë pse ka hapësirë arbresh? Sepse nëse vinë komisionerët evropianë, nëse vjenë dërmjeci, lecusi i dialogut Kosovës këtu, unë mendoj që gjithë subjekti, gjithë spektri politik duhet të jetë i qartë. Nuk mund ne njërën nën bëjmë dialog dhe nënën tjetër prapa shpinës së Kosovës, Komisioni Evropian të merë vendime që lëndojnë sovranitetin dhe dignitetin e shtetit të Kosovës. Nëse vazhdohet në mënyrë të njëanshme, unë mendoj çfarë kuptimi ka që të ecim përpara me një dialog dhe me një kërkesë Bashkimit Evropian, ku thuhet Kosova po bën progres në integrimin evropian, po na jepni asociacionin. Atëherë diçka duhet të themi. Kosova edhe kur ka qenë pjesë e Jugoslavisë, edhe kur ka qenë krajinë, jo shtet, keni parasysh, Serbia nuk ka mund të lëshoj dokumente për Kosovën kur ka qenë edhe krajinë. Prandaj, nëse Kosova është e njohur nga 117 vende, është e pa kuptim dhe është absurd dhe Komisionit Evropian të merë një vendim. Unë mendoj se nëse jemi të vendosur, jemi sistematik dhe Kosova ka një zënë, unë mendoj që Komisioni Evropian ka hapësirë për ta rishikuar, sepse unë mendoj që ka mundësi që pasaportat për hapësirën që kam bëjtë, po thuaj edhe një muaj e gjysë, ka mundësi që çdo qytetar i Kosovës të pajisit me pasaport. Dërkaq, serbët e Kosovës, të cilët dëshirojnë të kenë shtetësi, serbët janë të lirë dhe mund të marrin pasaport si qytetar të Serbisë, po jo nga strukturat paralele pasaport Serbisë si qytetar të Kosovës, sepse kjo s'ka kuptim. Po, faleminderit shumë zotë Jukshini për këtë paraqitje të drejtë për drejtë dhe sqarime që dhatë shikuesit tanë, gjithsesi me rëndësi, pra që nga ana juaj po konfirmon se ne kemi një shans për të parandaluar këtë keqe. Faleminderit shumë për kohën e nderuar. Krejtë në fund arbresha do flasim për vendimet e qeverisë. Është një vendim ndër të shumta.